Në këtë edicion do të ndiqni. Zakohen Kurti e Abdi Gjiku, takimi përfundoi pa ndonjë emër për president apo presidente. Poliec për jetë, premiera shqiptare që zbarkoi mbrëm në kino Hyrje Hana. Të mërkurën klubi basketbollit Vllaznimi ndeshet me klubin e basketbollit Peja, loja është vendimtare. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është takuar sot me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdi Gjikun. Ky takim në fokus pati ngërçim politik të zgjedhjes së presidentit, e që sipas Abdi Gjikut LDK po përpiqet të bëjë zgjidhje, ndërsa Kurti është shprehur se takimi u zhvillua në një atmosferë konstruktive. Me ftesë të kryeministrit Albin Kurti, kryetari i Lidhjes Demokratike Lumir Abdi Gjiku është takuar me kryeministrin. Abdi Gjiku pas takimit me liderin e vetëvendosjes Kurti tha se po përpiqen të bëjnë zgjidhje për presidentin e ri të vendit. Ai shtoi se duhet të arrihet një marrëveshje dhe vendi të mos shkojë në zgjedhje. Zgjedhjet nuk i don askush, as Lidhja Demokratike e Kosovës. Po provojmë që nëpërmjet takimeve të zgjejmë një zgjidhje të përbashkët. Nuk kemi ndonjë lëvizje të re, ndonjë rrethon të re politike nga ky takim i sotëm. Jemi transparent me ju dhe me njëri tjetrin, takimet do të vazhdojnë. Çdo marrëveshje që siguron korumin për presidentin e ardhshëm për të janë të mirëseardhura. Çdo marrëveshje që siguron korumin e domosdoshëm për presidentin e ardhshëm të Republikës Kosovës është e mirëseardhur. Për këtë arsye duhet diskutime me gjitha partitë politike për të pasur siguri, por në të kundërtën çdo marrëveshje që siguron minimumin e votave të nevojshme është e mjaftueshme kushtetshmërisht. Ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti pas takimi 2 orësh me kryetarin e LDK-s Lumir Abdi Gjiku konfirmoi se nuk kishte asgjë të re në këtë takim. Definitivisht është sfidë tejet gjigante. Ajo që një parti të ketë 80 deputet dhe të mund të zgjedh vetë edhe presidentin. Ndodhemi tani ku ndodhemi, unë vazhdoj të jem optimist se me takime dhe bisedime të këtilla do të mund të arrijmë një marrëveshje politike, por këtë nuk mund të them që e kemi sot. Kurti gjithashtu tha se në momentin e propozimeve dhe iniciativave nga parti tjera, atëherë do të tregohet emri i propozuar. Tash ne jemi udhëheqës të subjekteve që janë demokratike dhe jemi transparent sa i përket procesit, mirë po megjithatë takimi ishte tete-a-tete dhe ne duhet të ruajmë konfidencialitetin e bisedimeve. Në momentin kur propozimet, iniciativat sjellin rezultat konkret, atëherë do të mund të përgjigjemi konkretisht për të arriturat. Kuvendi të Kosovës i kanë mbetur edhe 22 ditë afat për zgjedhjen e presidentit të ri në vend. Sipas një vendimi të gjykatës kushtetuese, deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë afat që deri me 28 prill të zgjedhin presidentin e ri të vendit. Sot bë 27 vjet nga rënja heroike e dëshmorit Sadri Zeneli si një nga ushtarët të parë të UÇK-s. Në 27 vjetorin e rënjes kujtoi me nder dhe respekt Sadri Zenelin, një patriot të shquar të çështjes kombëtare në të gjitha kohërat. Ai ishte ndër të parët që u bashkua UÇK-s, luftëtar i ditëve të para dhe shembull i përkushtimit ndaj adheut. Sadriu ishte një njeri i ndershëm me virtyte të larta dhe moral të fortë. Ai do të mbahet mend gjithmonë nga bashkëluftëtarët dhe të gjitha ata që e njohin si një figurë e pastër dhe respektuar e luftës sonë për liri, lavdi jetës dhe veprës së tij. Të gjithë besimtarët katolik gjatë gjithë ditës kanë shënuar festën e Pashkëve. Kjo festë e rëndësishme për besimtarët katolik u shoqërua me thirrje për reflektim shpirtëror, dashuri dhe pajtim si dhe për ripërtritje të shpresës në mesin e familjeve shqiptare.
Në gjithë vendin dje është shënuar festa e Pashkëve, festë kjo që çdo vit festohet me liturgji solemne, mbledhje familjare dhe përshëndetje tradicionale të Pashkëve. Të gjithë besimtarët e Gjakovës këtë festë e festuan në forma të ndryshme, duke pasur mundësi të ndjekin njërin nga 12 meshët të cilat u mbajtën në famullitë e Gjakovës. Ne me në gjithë meshtarëve dhe motrave që shërbejmë në dekanatin e Gjakovës, për shëmët e me shënet pashtë të gjithve. Zotë ju bekoft, ju rujt në çdo ditë jetës. Në famullinë e Gjakovës kemi kremtu 12 meshë. Mesha kryesore ishte në ora 11 në Gjakovë, por ja dhe 9 meshë tjera në fshatra dhe këto 3 këtu në Gjakovë pra 12 meshë. Patër Aleksandr Tanushi, krahasurimit për festën e Pashkëve dedikuar të gjithë besimtarëve, ka folur edhe për orarët e meshës së ditës së hënë dhe ditës së martë. Është e hëna Pashkëve, dita 2 të Pashkëve, ka meshë në ora 7 në mëngjes dhe në ora 6 në ramis në kishën e shnanot. Është e martja 4 e shnanot, meshët i kemi në ora 7 në mëngjes, në ora 10 mesha kryesore, dhe në ora 18 të në kishën famuljetare. Kjo festë e rëndësishme për besimtarët katolik u shoqërua me thirrje për reflektim shpirtëror, dashuri dhe pajtim, si dhe për ripërtrirtje të shpresës në mesin e familjeve shqiptare. Festimet për Pashkët janë duke vazhduar edhe sot. Ekipi ynë ka qëndruar gjatë paraditës në familjen Topalli për të njohur nga afër me traditat e festimit të kësaj feste. Nën Lokja Vitore Tanushaj ka folur për festimet e Pashkëve dikur dhe sot, duke kujtuar me shumë emocion edhe praninë e mërgjimtarëve në ditët festive. Sot, në frymën e festës së Pashkëve, ekipi i televizionit Syri ka trukitur në derën e familjes Topalli nga fshati Kushavec, ku është pritur me ngrohtësi dhe traditë nga gjyshja Vitore Topalli. Në Lokja Vitore ka ndarë kujtime të çmuara për mënyrën se si festohej dikur kjo festë e shenjtë. Ajo tregon me emocion se Pashkët më parë kishin një gjallëri më të madhe, sidomos për shkak të pranisë së mërgjimtarëve, të cilët kthehishin për të festuar pranë familjes. Masi jena shënësh, i pritë mirë, se kërkosh në erdhë. Kërkosh, djeltë, ku marë për 3 ditë, bëljetas shtajtë. Së në erdhën. Kata unë s'ka metë kush. Një djallë të ri, shveton katon nuk e janë. Vish pleshe plaka. Shka me bën këto, senet e kanë hivë në qilë. Ste uje, kajtë, në do të më hanga me dekonja. Atërë do të më dalë, fëmija. Nuk ka ma flak, për nonës, për babën, më se pas të një ditë në më të botë. Kena festo mirë shumë. Jena kënjosh, me qatë pasoni jena kënjosh. Nuk kena pas pasonit madhe, po jena kënjosh. E kem dashur shoqin. Si pasaj, festa Pashkëve dikur zgjaste për 3 ditë të plota, me vizita të shumta, tryeza të mbushura dhe ngrohtësi familjare, ndërsa sot, me gjithse ruhet tradita, atmosfera ka ndryshuar dhe është më e qetë. 3 ditë edhe nesra e majshëm. Po, 3 ditë në shkoj dëshim të kërku. Tash jemë në së dje kërkosh. Sotarë. E të natë mirët i kanë. Kërejt s'kanë mongë kërgja. Në Lokja Vitore nuk harroi të përcjellë edhe një mesazh për të gjithë besimtarët dhe qytetarët, duke theksuar rëndësinë e dashurisë, respektit dhe unitetit në familje. Mesazhin jem janë kur t'janë shënësh, e loti Zotën për krejt botë, me ban paqë, se së kur mu Zotën e ka falë. Ajo shtoi se Pashkët mbeten një ndër festat më të rëndësishme për besimtarët katolik, duke simbolizuar ringjalljen, shpresën dhe fillimin e ri. Shumë janë të rëndësishme për këtë botën, se ai ka vujt Krishti për ne ma shumë, për ti se kanë kushtu në krysh. Ma ronë s'ka. E nana vetë qatë djale ka pas
që ata ka pa për kiamet. Po a i fitoj lumëtërinë e jetës e djalli raposht. Po aja të mënu mi nga regjinën, po nuk o të mujtë, se a i s'pele. Nga familja Topalli në Kushavec, kjo festë vazhdon të ruajë thelbin e saj, bashkimin, traditën dhe kujtimet që kalojnë brez pas brezi. Është varosur sot Dom Kelmen Spaçi, prifti që gjatë luftës lajmëron të komunitetin islam për kohën e iftarit. Në Velesh të Prizrenit fillimisht është mbajtur mesh në nderim të tij, ku të pranishëm ishin qindra qytetar. Prifti katolik Dom Kelmen Spaçi gjatë luftës së fundit në Kosovë kishte strehuar me qindra shqiptar musliman në kishën e Shnandout, ndërsa me 2 prill për priftin Dom Kelmen Spaçi është ndarë medalja presidenciale Shën Nën Tereza për kontributin e jashtëzakonshëm në fushën e humanizmit, veprimtarisë kombëtare dhe solidaritetit ndërfetar gjatë luftës në Kosovë. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit kanë bërë të ditur se çmimet e derivateve sot mbesin të njëjta si një ditë më parë. Nga kjo ministri u bëjnë thirrje të gjithë operatorëve ekonomik që të zbatojnë me përpikmëri vendimin e ri. Në disa nga pikat e shitjes së derivateve në Gjakov, çmimet u pan të jenë në shitje konform çmimeve të publikuara nga Mint. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit në Republikën e Kosovës, gjatë ditës së sotme ka njoftuar se bazuar në vendimin e datës 5 prill 2026 për caktimin e çmimit maksimal për datën 6 prill 2026, çmimet maksimale të lejuara për derivatet e naftës mbesin të njëjta sikur në ditën paraprake. Pra për datën 6 prill, çmimet maksimale të lejuara janë për naftë 1.86 euro për litër, ndërkaq për benzinë 1.49 euro për litër. Se i përket komunës së Gjakovës, ekipi ynë ka qëndruar në terren ku ka vërejtur se çmimi për 1 litër naftë varion rreth 1.86 euro, ndërkaq për benzinë rreth shumës 1.49 euro, çka qëndron baraz me çmimin maksimal të lejuar nga Mint. Në rast të mosbatimit të vendimit të marrë nga ministria Mimoza Kusari Lila, nga Mint është bërë ditur se do të ndërmerren masa dhe se inspektorët po qëndrojnë në terren për të vrojtuar çdo parregullsi që mund të ndodhë. Njëkohësisht, ju është bërë thirrje qytetarëve që të lajmërojnë nëse shohin çmime të cilat e kalojnë çmimin maksimal të vendosur nga Mint. Pavarësisht përpjekjeve për të sanuar të gjitha gropat në zonën urbane në qytet, ka qytetarë të cilët kanë adresuar ankesa për gropa të hapura që paraqesin rrezik për ta. Sot banorët e rrugës Bajram Curri kanë kërkuar që gropat të sanohen sa më shpejt pasi të njëjtat paraqesin rrezik jo vetëm për ngasësit e automjeteve, por edhe për këmbësorët. Pavarësisht përpjekjeve të institucioneve për të sanuar gropat në zonat urbane, në disa rrugë të qytetit situata mbetet problematike dhe shqetësuese për qytetarët. Banorët e lagjës dhe kalimtarët në rrugën Bajram Curri kanë adresuar ankesa të vazhdueshme lidhur me praninë e gropave të hapura, të cilat sipas tyre ka shumë kohë që janë hapur e që nuk janë riparuar. Ata shprehen se kjo gjendje paraqet rrezik serioz si për këmbësorët, ashtu edhe për drejtuesit e automjeteve. Sipas qytetarëve, përveç vështirësive në qarkullim, gropat kanë shkaktuar edhe dëmtime të shumta në vetura. Ata kërkojnë ndërhyrje urgjente për sanimin e kësaj rruge, në mënyrë që të parandalohet ndonjë aksident i mundshëm dhe të lehtësohet qarkullimi në këtë pjesë të qytetit. Një vet aksident komunikacioni ka ndodhur mes ditën e sotme në fshatin Lugbunar, ku përpasoj automjeti është përplasur me një shtyllë elektrike e cila është rrëzuar plotësisht. Përpas dëmeve materiale është lënduar një person, ndërkohë autoritetet u bëjnë thirrje të gjithë drejtuesve të automjeteve që të kenë kujdes të shtuar gjatë ngasjes. Një vet aksident ka ndodhur mes ditën e sotme në fshatin Lugbunar, ku një automjet ka humbur kontrollin dhe është përplasur me një shtyllë elektrike. Si pasojë e përplasjes, i lënduar ka mbetur një person, ndërsa shtylla elektrike është rrëzuar plotësisht dhe janë shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale në veturë. Në vendin e ngjarjes ka dalë njësitë përkatëse, të cilat kanë bërë sigurimin e zonës dhe kanë nisur hetimet për të zbardhur rrethanat e aksidentit. Autoritetet u bëjnë thirrje të gjithë drejtuesve të automjeteve që të kenë kujdes të shtuar gjatë ngasjes për të shmangur aksidentet të ngjashme.
Për adhuruesit e kinematografisë shqiptare, mbrëm në kineman Hyrje Hana është shfaqur premiera filmit Polic për jetë, me protagonist kryesor Luana Vjollca, Olci Bilyku e Nik Xhelilaj. Ngjarja zhvilluar në film, por edhe loja e personazheve u vlerësua mjaftueshëm nga të pranishmit në sallë. Për adhuruesit e zhanrit komedi aksion, mbrëm në ekranin e madh të kino Hyrje Hana në Gjakov, u shfaq premiera e filmit Polic për jetë, me protagonist kryesor Luana Vjollca, Olci Bilyku e Nik Xhelilaj. Pos filmit, për të gjithë të pranishmit para premierës, ishte përgatitur një event, i cili u mundësua nga Viva First Store, Pepsi, Uj Spring dhe Risons, ku filmdashësit kaluan disa qaste përpara se të vazhdonin brenda në sallë. Filmi shqiptar Polic për jetë është një aksion komedi që ndjek dy polic, Gjenon dhe Maksimilianin, të cilët bashkohen për të hetuar një vjedhje të madhe që ndodhi gjatë një mbrëmjeje gala. Gjatë hetimit, ata përballen me rreziqe, ndjekje dhe situata plot humor, ndërsa zbulojnë se pas grabitjes shihet një çështje shumë e ndërlikuar dhe e rrezikshme. Pavarësisht dallimeve mes tyre, ata punojnë së bashku për të zbuluar të vërtetën dhe për të vendosur drejtësinë. Nga të pranishmit, filmi shqiptar u vlerësua tejmase. Jemi gjithmonë të kënaqur dhe duke mirëpritur filmat shqiptar, kemi nevojë shumë për kësaj zhanri, sidomos për komedi dhe për aksion, dhe besoj që jemi në një rrugë shumë të mirë, edhe besoj që ja vlen shumë me pas sa më shumë, sidomos edhe premiera që ka qenë këtu, kemi dalë shumë të kënaqur dhe ju falenderojmë edhe një herë që i mundsoni këtë gjë për popullin tonë. Premiera e filmit Polic për jetë solli emocione, humor dhe aksion, duke konfirmuar pritshmëritë e adhuruesve të kinemas shqiptare dhe duke shënuar një mbrëmje të paharrueshme për të gjithë të pranishmit. Shpresa për rezultate më të mira është ringjallur në lojën e fundit që zhvilluan basketbollistët e vllazimit gjatë vikendit. Në përballje me basketbollistët e Dritës, Kuqezin triumfuan me rezultat 90-76. Ndërkohë gjatë të mërkurës pritet edhe një tjetër ndeshje për të cilën Kuqezin synojnë fitoren. Mbrëmja e së shtunës shënoi një fitore shumë të rëndësishme për klubin e basketbollit Vllaznimi, ndaj Sigal Prishtinos, me rezultat 76-90 në ndeshjen e cila u zhvillua në kryeqytet. Sfida për të dy ekipet ishte e rëndësishme, ndërkaq Vllaznimi shënoi një ndër fitoret më të rëndësishme të edicionit. Më të dalluarit te Kuqezinjt ishin Jericho Helms me 23 pikë, 6 kërcime dhe 8 asistime, Ziggy Reid me 21 pikë, 11 kërcime e 2 asistime, si dhe Atik Koshi me 12 pikë, 3 kërcime e 2 asistime. Një xhiro pa përfunduar gara të rregullta, Sigal Prishtina ka 37 pikë, kurse Rahoveci 0-29 e Vllaznimi nga 36 pikë. Java e fundit do të vendosë se kush do të hyjë në play-off nga vendi i 6 e kush do të bie nga elita. Ndërkaq trajneri i klubit të basketbollit Vllaznimi, Dorant Hana, për mediumin ton, ka bërë të ditur se loja e fundit ka mbajtur gjallë shpresat e klubit për të mbetur në ligë, njëkohësisht edhe për play-off. Lojtarët kanë zhvilluar lojë të mirë, ndoshta më e mira në raund të katërt, dhe ndeshja e radhës kundër Pejës është vendimtare, pra xhiroja e fundit dhe mund të qëndrojmë kështu. Nëse fitojmë me Pejën dhe pavarësisht se çfarë ndodh me rezultatin e ndeshjes Ylli dhe Rahoveci, ne qëndrojmë në ligë, rezultat prej të cilit jemi të varur vetëm për play-off. Nëse fiton Rahoveci, Vllaznimi mbetet në ligë. Nëse humb Rahoveci, fitojmë ne e shkojmë në play-off. Tutje trajneri Hana shtoi se janë 3 ndeshje që do të zhvillohen në të njëjtën kohë: Vllaznimi dhe Peja, Ylli dhe Rahoveci, dhe Trepça e Prishtina, dhe se nga sot do të fillojnë të përgatiten për ndeshjen e së mërkurës kundër Pejës, duke premtuar të bëjnë çmos për të siguruar fitoren. Gjakovarët e lanë zemrën në parket në pjesën e dytë, të nderuar shikues. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim.
Para se të ndahemi të ndjekim edhe një herë titujt kryesor të këtij edicioni. Zakohen Kurti e Abdi Gjiku, takimi përfundoi pa ndonjë emër për president apo presidente. Po Lec për jetë, premiera shqiptare që zbarkoi mbrëm në kino Hyrje Hana. Të mërkurën klubi basketbollit Vllaznimi ndeshet me klubin e basketbollit Peja, loja është vendimtare. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndjeqni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Mirupafshim.